20 udhëtim nga Lvivi për të mbritur në Kiev, duke kaluar në për rrug fshatrash për të shmangur trupat ruse që mund të rrezikonin jetën. Ekipi i ABC është futur në kryeqytet këtë të shtunë. Gazetari Tauland Kopliku, bashkë me operatorin Ardian Kamberi, raportojnë se edhe brenda Kievit situata është e vështirë. Në rrugët e qytetit qarkullojnë pak automjete, ndërsa sheh tek tuk ndonjë lëvizje qytetarësh. Ushtria ukrainase ka vendosur barrikada dhe kryen kontrole të befasishme. Duket se asgjë nuk funksionon. Në ato pak dyqane e markete të hapura, raftet janë bosh, banorët blejnë ato çka kanë mbetur. Kolegu Kopliku tregon se në Kiev janë të pakta shërbimet publike që funksionojnë, ndërsa mungon karburanti. Funksionojnë vetëm spitalet dhe shërbimet e tjera, funksionon edhe posta, është i vetmi, le të themi, institucion që funksionon akoma, shërbimet e shpejta, le të themi. Ndërkohë bankat janë të mbyllur. Në periferi të Kievit kemi pasur vështirësi për të furnizuar me karburant, nuk gjen karburant. Në Kiev nuk ka karburant. Grupi i xhirimit i ABC tregon për qytetar të friksuar nga bombardimet ruse, ndërsa thekson se deri më tani në kryeqytet nuk ka patur gjuajtje me avion, por vetëm me raketa me rreze të gjatë veprimi.